Persiak, oh Persiak. Me qënë se sot ishte ditë pushimi, mendova që të marrë Dodon si shoferin më të mirë të gjithë grupit, edhe të nisën për Shijak të jeta ime, të goza ime, të fëmija im, të dashuria jetës time. Qa i pëlqen asaj ta? Që qojmë diçka për të hëngrë, ose? Ja, rëhan çdo gjë që ka përbërje mishi brenda. Okej. Që qojmë salam. Okej. E ha salamën e? Po. Okej. Tani që po e mendoj, nuk e di se a ka qenë që nuk e ha salamin, por gjithë se si. Tiara, na pritë se po vim! Në zemra mamit, në si po pres. Gjatë rrugës për Shijak, me Dodon po fillonim të fisnim për shumë gjëra, edhe po njiheshim më tepër. Gjë që më hynë në punë dhe mua dhe asaj, për deri sa jemi shoqe dhome. Unë dhe Stevie, kur të blejmë një shtëpi, do të bëjmë të zezë matë. Jashtë edhe brënda. Okej, mja do jetë pink, besoj. Okej, do t'i kemi shpijat shumë ljarë nga njërë tjetra. Dhe shumë ndryshe. Dhe shumë ndryshe. O gotë, po ti ke pink atë vesh. Po se është bluzja jote. Po pra. Je. Kishëm shumë për të bashkë këta, deri të lopët, që unë i kam fobi dhe aja që më ndët pas tyre. I kishëf lopët? Ha? Lopët. Lopët? Kam fri nga lopët. Nuk e kuptoj pse dreshin duhet të kesh frik nga lopët. Me thënë, lopët janë qënje... Leqë janë qënje shumë bukra, po në shumë vendet botës konsiderojnë dhe si zotë. Mendoja se kishim shumë gjëre të përbashkëta. You love pink, you're afraid of lopë, se kam rusit tonë anglisht. Cow. Cow, yeah. Ha. Po më surprizon! Dita, dita! O, zot! Oh, this is me in the future, all black. Po. Që po ja afroheshim Shijakut, kjo është e sigurt. Po, gjithmonë e harroj fix ku ndodhet Shijaku. Përshëndetje, si jeni? Ti bëjmë një pyetje? Po. Për Shijak nga duhet ecim? Suk. Në suk? A lo get të mërën suk. Po. Paj, djata, se në vazhdo rrës të kire. Okej, okay. Rego, falim dirë shumë. Po. Ciao. Kurave dhe të shikë atjarë nga ljarë, normalisht që të futesha brënda dhe të takoja. O jeta, mami ti, o drita, mami ti. Pushoj një hanë shumë emocionale të gjojt, do me dhe nuk e dija se i kishtar, jam duke pa me lot, dhe po qanë përqenën e saj, por... Kjo më la të kuptoj që është edhe një tip i but. Është hera parë për 3 vite që unë rri për një kohë kaq gjatë pa tjarën. Që rri këshu, ke marrë natë mamin ti. Gozën time kam gjetë poshtë lanës. Kam shumë duke ecur edhe shof një kuti poshtë një pemën, po shumë poshtë.
dhe thash, e ndjeva që aty do kishte qenë, edhe shkoj, hap kutin, dhe kishte qenë, ishte ndiku të 4-5 klysha, edhe kur hap kutin, e para ishte lëvizi nga klysha, aty ishte tjara dhe në preku këmpën. Edhe thash, okay, we're meant to be, dhe me thënë. E mora, dhe kam gënjërë të shpis për 6 muaj resht, i thoja që jasët për i gjenjë një familje, jasët atritet dhe pak, jasët nesët dhe ako një familje tjetër, ja, këtu ja, dhe dërisa sot jemi 3 vite bashkë dhe deri në përjetësitë. Po ndim se i në shpirt, duke par gjupin ashtu zhjullë, sepse ja kisha dhënë unë, për duke para ashtu mes lotëve, s'kisha si qatë që thoja. Nuk e di se si dreqin do ike dhe ta lej prap tjarën vetëm. Sa keo jetë, a ina? Para. Nuk ka zi që më botë që të më shumë se tjarën. Me e okej? Po e merja gjojnë me të mirat, sepse parështë e akoma si kështë e marë vetën, kështu që vendosa që alo timonin të agiste makinën pak, në basi sa du pak e largon të ero. Në shti, ma se që kësi dhe vizit kjo gjë, kësa e si të dhe? Në duke me mashtu? Në duke të rësis, po. Në duke të bëra gabimin më të madhë tjetës time, sepse po më pyste se që atë bëjt tani dhe e kuptova që nuk di as makinës të ngas, është më kjoqë se Stevie. Si dhe vizit pas qyre? O, zot! Half crown! Shoi half crown! Tani, Dodo filloj të bëj me zemër, kur përjepja unë makinës. Unë nuk është jam amatore në timon. I kam hypur makinës shumë herë. 3. S'ke pëse ngutësh, ja rikë shtu unë brava ti dhe jemi në regullë. Pse? Pse të ngutemi? Shoqe, jemi duke ju kënaqër kështu. Gjoj filloj të adhiste pa gazën edhe mu që po mëlqon të shpirti aty dhe i thash, shoqe a i me dashur, jemi dalë për qef, nuk kemi pse ngutemi, se kush ngutet dhe... Të lutem mos... O, so... A shë nga kjo pasqyrja? Ja. Nuk shë? Shoftokën. Ndërkoj që përjepje makines, do të më thot që është jun pasqyrë. Tani, s'kisha pëse shifësha se dija shumë mirë që duke shab bukur. Si që thmonë dhe me thëmë. Me sa duket, Dodo dhe Kosovarët shifë në pasyrë ndërko që javin makinës. Po pje shi edhe me që nuk kemi asgjë interesante për të bërë, vendosëm që të shkojmë tek palestra në Durrës, pasi ka shumë lloje të ndryshme aktivitetesh fizike që mund të bësh atje. Unë herën e parë, unë super shenë jemi lagur, jemi super shenë. Finally, erdhëm në palestër, në një nga pasionet të një më të më dha në jetë. Edhe pse jam punë, në më thënë, tani në kote fundit më zhbo si smunit, duhet të merem aktivitet pa tjere. Palestra është një vendet ku mund pëtë më lirë dhe gjithë ditë, nuk më rëzitën farë. 4, 5, 6, 4, 7. Në mes të stërvitjes, do gjithë disa ullërima, edhe të thëmë, kush është kjo femër që po lindë? Këthej kokën mbrapa? Prekje femër. Më falë, po, kujt ishte ideja që të shkonin palestër? Ha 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 ha
Që gjithë kanë ikë, gjithë cilin punë vetë, sa në palestër, sa në përqene, në përkëshu. Kurse unë thash, difusit pasru me të shpis, të iqim zhullërat, dhe të jetojmë me higjin. Shkova në dyqanin më prestigjioz të Spillez dhe mora ingredientet që do përdorin në dezinfektimin e shtëpisë. Dhe i ka për shtëpinë. Këmbën sa do t'i hapim sa gjerësia shpatullave? Bol, tash. O, që do qaj tornado nuk për muskujt sot. O, nane, nane. Palestra nuk është vetëm fizike, po është edhe mendore, do të thënë kur shfryesh edhe i hesh ato energjitë negative dhe duke ditë që na pret një menaxher si Emiliano në Spile, na duhet gjitha ajo, do të thënë. S'ka duhet ku mbajmë, apo mbajmë këtu? Honey, I'm home! Ose që morë një furç dhëmbës t'laja ato atletet e sapkat? Furçat e dhëmbëve përdoren për dhëmbët dhe të tjera për këmbët. Morë dhe i furç dhëmbës që t'laja atletet. Thonë pasaj që s'jam trumë për shpinë. Dhe dalë njëri thot pasaj që unë nuk jam mantra e gjdo vjetë e shqiptare. Hajde, një skandal! I sa dhëmbët! Që gjithë femra! Sa nash! Ma shpife! Si përshajt jashtë shumë! Ma shpife! Sa nash! Jo me o me le! Nesë të i pi prap! Nuk Me gjitha të nëzirja jetë që më bërë Emiliano aty te Banaku, kur po godisja të thesin, thesh po mendoj që kjo është Emiliano dhe thesh nuk po të regoj farë më shqira aty. Me sa duke të rola shpeq! Ja, jam shumë femë të këtë bërë. Oh, mas palestrës, vajtëm në pishin. Me zi përpysja me thënë drejtën që t'hidesha në pishin, sepse isha shumë e lodhë dhe kisha nevoj për relax. Kanë ishte ky. Do bëja hedhe më të bukur që kam bëni herë dhe gjithë do këteni kohën nga unë, po duke u hedhë, më rëshkiti koma edhe rash me brinjë edhe kam bërtit në ujtë, më dhe thënë, vetëm unë e di se sa kam bërtit edhe sa më ka dhimë, falem djerit. Stresohem super shumë, kova dhe uji i Spillez nuk duan të kooperojnë në procesin e pastrimit të shtëpisë. Hami musu! E më gjeni një leck. Ku është Gjoj, se Gjoj i leck është? Gjoj i e? Ku është Gjoj? E më gjeni leck. Erdi koha që të ndroj personalitetin prapë, Stevie bënditi në të shtëpi, tani jam Gjoni, dhe Gjoni nuk ka nerva për flokë të gjata, as për njerës, për nuk ka njerë për asë që. Me shdo dhe shprej e talentin. Ti kje të pare? I am trying new things. A e të i bufej? A ka më që se po lecoj? Nuk di se ta po për tjeshtë. Është e parë që unë një qëtë dikush tjetës që nuk është bëbiri im personal. Të lecosh të bën mirë për shëndetin edhe nuk është kur koha e gabuar për të lexuar, edhe sikur të jetë Stevie duke urruar nga Dodo në banjo. Ta kam mundësi një bol vera agimes akoma s'ka mundësi. Mos e shtim vetë. Jo, sot ashtu. Për ta heqim fare këtë pasion. Hiqe, lutem. Ta heqim? Hiqe. Kur kthehem në shtëpi dhe shoh 7 veta në banjo, Dodo me makinë rroje duke u marrë me Stevin, nuk e morën vesë çfarë po bënin edhe duhet ta merrja vesë çfarë po bënin. Jo. Me ditë çfarë po bën, mos më sipas çfarë. Ja, më kështu i duke. Oj, hoqë i vetën mërë për shpje. Si kush?
Me qëse Stevi te që lesht është një fenomen shumë i rral, dhe oma mbush me spektator. U sa bukur! Lele, po prit, më së qita tonë! O sa bukur! Ma shë surpriz, më së qita tonë dhe përgjallë! Ne kam shumë që surpriza. Edhe që shumë që ime e dim shumë fix zemë. A të përqenë ty? Po. Dhe shkallohet gjithë. Nga një në Kris, sa ke që jam? E di që gjithë po mendojnë që jam i shëndosh, por unë nuk jam i shëndosh, jam seksi me të pritë. Da, e bëm t'i kërë, pa. Asta i bukur je bërë, më sti fiksi një dy shokë të mi. Duket vegje si kur i kam pyrë 5 kafe sot. Ta forën! Ishte një ditë super bukur vere dhe vendosëm që pse jo, mëngjes, sa po agon djeli, të dalim për vrapë. Ishë vërtet, Vali. A dhash mi Vali se ne more frimën? Në mungesë të urbanve, për të këtyre në shpi, morëm të pari në mjetë transporti që na doli për para. Përfunduam duke marë urbanin e Spiles, një dum-dum 2 plus 2 që kishte vend vetëm për mu dhe për gëzimin dhe jo për lindin që pa në nishte me vratë. A more shkërdhata, more shkërdhata, po se si vjen turp, të mleni mu 5 kg në rrugë aty. Ku e do? Po shoh që kësaj rade që nga menaxheri jon me vones, joni. Si thot Marku nga Tropoja. Good luck. Sot do punosh më shumë, a? Do punoj edhe më radhë. 4 orë sot dhe 4 orë që i ke mangët. Ta harroj? Ti ja do me mama shpirtin këtu atë. Çfarë problemi ke se s'po kuptoj? Dhe ky edhe dermat. Jam aq idiote sa harova që e kam turnin mbas dite, po zgjeva në orën 8. Mirë. Pa qos në ikim të lokali. Qa? Qos në ikim të lokali. Po. Unkash. Po. Thank you.
Askur s'mund ma... Ku e do do? Ku e mërta marsha? Ku ke? Shpe. Shpe? Me vones mëre? A ki fol me Emiliano? Se ti be, bo... duhet vi nga momentin moment. Plus pastaj me episodin e fundit që ndodhi, ke pas fyshti. Unë kthej vetë puna, edhe pse një ditë me Vonesë, kështu që po shoh që kësaj radhe që nga menaxheri jon me Vonesë, joni, po e pres derisa të vi. Do të një kafe. Ste, ste pi të shkurtër. Shkurt. Amë, ai disa shkurt na bush. Ai bush sa të vi zor me nxjerr. Në ç'a shkurt ta bush sa të vaj marr ma bejesh. E do. Oh, bani. Okay. Një kafe të shkurt. Një kafe aq të shkurtër saqë do të vi marrë me nxjerr. Të vi turp, ç'a shkurtër na sjellish. Te fshati im i thot njëri kamerierit, do mbush një kafe shkurt. Ama, do e bësh aq shkurt saqë të vi turp ma sjellish. Edhe më fiksu që më kanë gjerë kjo. Është si pras. Where the fuck is that? Who? Where the fuck is he? Who? Kush? Po dhe un ku po bys? Kam gati një orë që jam duke pritur këtu dhe ai akoma s'po vjen. Po flas me Dodon dhe kishim diku te 30 minuta që flisnim për gjërat që ndodhon ditën e kaluar dhe ndërkohë erdhi. Më në fund zotri menaxheri na nderoi me prezencën e tij në Beach Bar. Po. Jemi në punë, Dodo? Po. Dodo, si që thot Marku nga Tropoja, good luck. Shohë që poske ardhë, o? E kërkuan që i ka, po? Vëndi jetë nuk është to, vëndi jetë që tja. Tja me së murë, për ndaj. Më intereson. Në tua së murë, që? Seriozisht e ka ky, se unë e pata ndora së murë, ma nuk së murë e më këllë? Unë nuk ju së murë. Do pastron, sepse kjo pastron. Nuk e di se ku e gjejnë guximin, mas paret mi hec syzat nga koka, por gjithsesi, nga që akoma s'jam kthy mirë në punë, do e le thjesht kaloj, edhe pse. Nuk e ke më largime. Jo. Se besoj se do ketë. Se beson. Do ketë. Nuk ka se besoj. Nuk do ketë. Do ketë. Okej. Okej. Vazhdojmë. Dodo, më laj pak të? Më lash? Qa është kjo? Isha akoma me nerva me Emilianën dhe vetëm kur më vjen Lindi, më kërkon Mila Leckën si kur unë isha ndo një pastruse ti kështu. Doja me kërcy jashtë banakut, një aty dhëmbët, por s'ke qaj tesh ati më. Ove? Hëmbi? O. Flasim pastaj. On. Do t'laj ty pastaj. Do t'laj ty pastaj, mos haro. E, mos t'la vetëm, Joy. Kam për t'laj ty pastaj. Dika. Mëso me pjesën tjetër. Ej, u mërzit Dodo sepse jala shleckën t'a laje. Po qa pun e ka banakir jam i Dodo? Po laje pra? Okay, atër, donë të... Një bëhë mirë? Me shumako, vështë. Ajdi. Këpishtë gjanë, si duhet të fshish, do të fi klienti me këtë kësho. Thjeshtë ra, kur pi... Tjetër, kafe tjetër. Shpet. Shpet, shpet. Emiliano, u tregua pak harbut, po harbut me njerësit e duhur. Nese, ideja ishte këtu që të qatë taksirati ka munë, që të laja ato që s'kisha pse t'i laja. Edhe kjo tjetra këtu. E, edhe kjo tjetra. Hidhe dhe atë t'i bëjtë dyja. Si hidhe, po pra, po do t'i paguash ti këto. Më së trego se që duhet bëj unë. Ovi, unë e kuptoj që ti do të tregosh autoritare tjere tjere, por më beso kur t'im që nuk tregot autoriteti duke derdur gjithdo kafe që bëj unë. Pastaj, me këto ritme, valajnë se ketë gjatë si menager. Dodo. Në gjithë orë me në filxan, jo. Zdi me latë, kam kam. Do t'a lash, edhe do t'a mësosh. Nuk ka zdi. Dhe më që po ja laj filxanet, përse si kam la kur, por edhe përkot laj më shpejt.
shpejt, shpejt. Apo do të të vendos. Edhe kërkoj ndjes të kende për Vanessa. Bravo. S'kam nevoj për bravo të tua. Që i ke këto? Duhet me ju kap gjithë se cilë një, ishtë një syze, që i ke këto të syze në punë? Si kisha dhe në, kisha të varë. Nuk më intereson, më fare, nuk duhet syze unë. Ku i lë këto syzët? Shohë e pra, jepja për në ditë. Jep tani, po të mbarë punën që ka ndorë. Jepja, gëzimit, ti fusi brënda për në banarë. Sa po kam zbuluar një talent të fshehur të Emilianus, që është të thithi energjit pozitive. Dhe me thënë, sa herë shef një person që është duke e kaluar mirë, ose po mundohet të paktën, shkon edhe i athis kështu si me buton. Lindi, situata mirë? Gjithka në regu. Kur them gjithë shka në regull, andaj ka fshatë im, kjo është shane. Por Emilianus do ta marrë me shkurë. Merë një shumë nga Lindi, ha? Që do të reju? Fjallë pak edhe punë shumë. Gjalli rejë. Dodo, sot do punosh më shumë, ha? Dhe justifikosh? Ditën ku... Sa t'laj dhe këtë? Ike. Dekord? Do punoj edhe mramje? 4 orë sot dhe 4 orë që ike mangët. Në regull të do. Faleminderit. Doja me thonë që totalisht jeni cop muti i vërtet. Dodo, Dodo, shof që e ullur. Të t'jap një punë shumë bukur? Ha? Ta e për një punë shumë të bukur? E kam këtë punën këtu të banaku, zbëj punë të banaku, tjera. Banaku, jo, jashtë banaku. Brënda më banak. E disa punë e bukur që është. Hajde të lutem, hajde me mu. Kë do të me mi plas mu komplet nervat e mundshme edhe ato nervat matë vogla që i kom tru edhe ato ka me mi ku. Kërë këtu. Mere pak të lutem shesën? Bravo. Pedanat? Ato pedanat? Qa janë pedanat? Këto. Kus? Këto drasat, ja këto drasat. Okay. Ato do t'i ngresh, Dodo. E kupton? Ngrit tek e tek dhe do fshish të gjitha ato. Harroj, unë jam me sëmurë dhe se bëj do të... Je sëmurë? Po. Ta harroj? Do t'a bësh, Dodo? Jo, se bëj. Se jam sëmurë, vlatë, ja, do me mama shpirtin këtuat. Qarë problemi kese s'po t'kuptoj? Jo, nuk a lidhe fare, thjesht duhet pastrosh pak atë, Dodo. Sepse është ambienti ku ti punon. Më kupton? Do t'i ngresh lutem bashkë me gëzimin. Është shumë e rëndë që një femër ta bëjë këtë. Gëzimi? Po pra, ja, ja do ta bëjmë kështu. Gëzim. Po. Ku je? Ja këtu, sa po përgatis një koktejl. Për kë e këtë? E kam përgatitur për Lindin. Për? Për Lindin. Për Lindin? Po. Kush është Lindin? Është kamarieri. Kamarieri? Po. Pesha. Sa bukur. Meshë do po mbarojmë turin tani. Po mar Kush ta dy po marron turnin? Po për pak minuta, do të thësh thjesht po përgatiste dhe pastaj do. Do të mfal një sekond lutem. Po, përgatis një koktejl për Lindin, duke menduar gjithkohë se është diçka normale, a kupton se fundja është lodhë dhe ai, po shipoj mendoj duket se ja pas kanë fut kot fare. Po mbarojm turnin. Aha. Për 10 minuta, më sa më tha Joy që parë. Kush është Joy? Më tha Joy kur. Si jo Joy. Çfarë Joy? Joana, kamerier. Po, çfarë Joana? Kamerier. Edhe pyeta për kush është Joana të thotë edhe 10 minuta. Nuk thash pas fjalë vështirë ti. Jo, si thash, unë asgjë. Nuk e di, Joim ke gënjur kur the për 10 minuta. Sigurisht ka gënjur. Okej, okay, gjithsesi nuk është se po bëj gjë tjetër, i përgatita kokilet dhe thjesht i lash aty. Sa është Lindi, mo vlla? Lindi është kamerier, po thjesht kamerier, po kërkon ty koktejl, ti jo. Ke drejt në orar të punës ti bësh ti koktejl. E meshë pini po... ju alkool në orar të punës? Nuk po pini alkool, meshë po rini. Sapo do ta bënit pra? Nuk janë me alkool. Janë analkolike, koktejle. Analkolik? Po, pra, po nuk ka shanse, nuk ka shanse të ndodhi. Okej, okay, ti ishte përgatitur, do hishin nga... Maksimumi një kafe. Do hishin nga paga jonë, pastaj. Atë e vendosë unë, se si okay, hishe dhe regu. Si bëhet. Në regu. Ti nuk e të drejt absolutisht përveç një kafe, t'i japësh stafit. Okej, okay, qartë. Në gëzimi më pyeti mua se sa pun kemi. Edhe unë nuk është e gënjeva, thjesht... Unë do rria dhe 10 minuta në punë, me mëndjen time, dhe i thasht 10 minuta, edhe ajo u bëgati dhe nisi një debat shumë i këndshëm që unë përshioja nga larkë. Këto përveç se do t'a paguash, okej? Okay? Okej. Okay. Dhe kjo edhe dermat.
Kupton? Gjithaj kreativitetit çuar do. Kreativiteti iku për lesh. Më kupton? Sepse ishte i dështuar që në nisje. Shikon si përfundoi gjëja? Po. Me zhgënjim. Pra, kokteili rezultoi kreativitetit çuar do. Njësoj se Emiliano. Ato pedanat? Këto sepse paledot. Dodo nuk e di. Okej. Okay. Hiqi, ngri. Ngri. Dhe do pastrohet komplet ajo zona poshtë. Ah, sta bukur. Po. Oh, sepse Dodo. O, Dodo! Po? Te vëndi ku punohet, duhet nejt pastër. E kupton? Pastërti, Dodo. Duhet pastërti, Gjan. Atë më është atë ligat. Do me thonë, patin sot e kam të shkrujt tonë, kom e nejt me shtesë në dorë. Si është ajo kënga, Gzim? Laje, laje, kërshën rosa? Po. A, oke. Okay. Laje ti mi goce. A, avash, avash. Lindje? Po? Klient nuk je, në basë pune mund të pish gjithë gjë. Në orartë pune nuk ka. Koktejl, birra, budalishe, nuk ka. Përvis të një kafe. Erdhe në pun, pjetë kafen, njësë punën, deri sa mbaron puna, pasta i e lirë të bësha duash. Majer, falimderit. Në regu, në regu. Hold up. It's so beautiful. Che forza Juve! Juve! Bos! Atë! Mbaje! Kur veshi fillon në dhëmb, diçka nuk shkon. Get money! Kur rini pak më afër, në moment që kalon të pëndihesha më mirë, po knaqesha. It's so beautiful, it's beautiful. Edhe mora linë shku për Durrës dhe tu hes rrugës se duke kuptu që linës kishe shenë asiherë në Durrës. Edhe po i tregoja qytetin qendrën. Që më duket veqja si turist? Nuk e di. Po ti turist i esë? A jam turist? Kur ka arë në herë likë? Pas një. Në fakt kam arë një herë në 2015, ama kam punu. Po. Kam punu zonën e plajit. Ama plajit? Hello! Hello guys, hey! Folli, folli. Hi. Tu as rrugës edhe lindi si magnet turistash, domethënë, filloi duke folur me ca italian. Sa po përmeni Juve direkt, ishte i butoni, po nuk më merresh më çfarë, ke pasi. Italiani. Si, si, fino alla fine, forza Juve. Juve! Juve! La vincere non è importante, è unica cosa che conta. Sì, sì. Io parlare molto poco italiano, molto poco. Okay. Adriano Celentano. Bellissimo. Bellissimo. La situazione politica non è buona. Okay. Italiano ne plasmo mi si stibia. Acqua. Acqua e chai. Nice to meet you people. English, inglese? No. Poco. Italiano? Poco. Sì, sì. Poco. Ok. Uscime? Per vacanza qui? Vacation? Denti. Sì. Tutto bene? Bene? Benissimo. Perfetto, eh? Perfettissimo. Bravo. Perfettissimo. Muio sumixuar? Molto felice per... Molto felice? Noi molto anche, felice. Molto felice. Molto. Che ciò è? Un reality show. Reality show. Albania. Albania. Yeah. Okay. Darkness, my old friend. Talk with you again. Hey guys, beautiful. Okay, nice to meet you people. Okay, bye. Bye, take care. Bye. Mwah. Sempre forza Juve. Juve. Ciao. There's a vision softly creeping. Left its seats while I was sleeping. Jep dorën, bro. Just jep dorën, bro.
Alush basket. Skena top. Skena top. Ku topi? Skena top. Kani në top. Top. Ja, muni top, top, top. Mu pak topin. Ajde, hë. Ajde. Ajde. Qaloj e kemi bërë se... Ai uq, un uq. Ai uq, un uq. Ai uq, un uq. Bas! Hop! Jaaaan! Nuk e di se si fitohet të ndrejten, por që kam qenë dhe i lotë këtë ditë, kam bo palester, vrap, gjitha me radhe, kupto. U mu po merresh në mendë të burë, po s'kishe fitu gjo sot, tipo. Farkuashi ku mbo? A, pa farkuashi. Po qa kushi, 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 këshu? Këshu? A me fejta, e fejta, tre dhej? A mu kisha rësk? Për këte ka drejtë, për ta fajtë, e fajtë. It's beautiful, it's beautiful. Ma lasin, ma lasin, pa. Adelin, se si nga mërdalon edhe tjertë, pa. Ej, hart, hart. Ja, s'po ma varë. Qëllomi të gonë. Hajde mu se qërë të kamerë që i aty akoma, po hajde. Ka arë tigri në durës, të me thënë. Ka arë tigri i spiles dhe përkom për femra. Femrën e parë që pa fëllet e nga s'monde, pa jo si avari fare. Të rjekim lesh. Bravo. Erdhën të berberi dhe me zi po prisa të iqja pak lesh, sepse më ka shkuar shumë. Ta, ta ulloj. Jo me ndjë. Sa më kaj? E, po si ma lasë rejnë ajo, be. Në më dha asë direksion. Pak të një zemën më kishë bo? Ta se njona të tha. Ha? Njona të tha, po si është pyti që a thejë se nuk merë është vesh kur fletë. Më në fund për që koni më fëtyrën tonë vërtejë zhe si që në posi Tarzani dhe tje këtë gjunglja. Që e nga lidi. Je bo shumë i majerë. Këta këndik e vesh i majtë. A, të me më pa babis, shtash? Pas kë shku kërë gja buje të për një qethje më bo. Kur të më shove krejsi. Ama to prisninga të mora shqahir. Se e myti lenë dhe s'krejt. Kri! Bugati se u qesa! Lo bak mu, si duke? Ti duke si kadaif. Kona me erë të ove? Gata gata... Ate! Rosh! Aty vazhdo! Qëtë? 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 Aty, aty, aty! Mos të vis! Mos! Aty! Mbaje, mbaje! Po më duke i vegje si ata fëmijë kur lanë vasë, kur i lanë mami, kur e fërkonë. Qataj, a te konë, pak ma t'i gje. Aaaa, qataj! Të rishë jashtë në natyrë, darkave, gjatë verës, është një nga ndjesitë më të mira që mund të përjetosh, duke t'gjuar tingujt e gitarës, është gjë magjike fare. Po ama, kur t'gjën që po këndon vali... The first to see party, sin the fear me adios. Yo te vi party, quiero en tus manos abiertas buscar mi camino. Y que te sientas mujer solamente conmigo. Okay, unë nuk jam profesionist muzike, por ama unë e di që kur veshi fillon në dhëmb, diçka nuk shkon. Ja ku i ke learn chords, ja ku i ke gjithë ato. Ja. Okej, okay, bëje gën aty tashi, që desha me bë. Po i sugjeroja Valit që ta akordoja atë kitaren, se kaq gjëra i din, domethënë, por Vali ka një problem me kritikat. Nuk di ti presi ose nuk i pret mirë ato. Injorimi është tregues i qartë, domethënë, i mungesës së argumenteve edhe edhe fjalve. E nuhata që gzimi po ka pekat edhe zgjodha që ta i njaroja, si këta afare përgjigja. O Val! Po më gjona po jo? Në atë moment, se që më kujtu dhe jo Barceleta Marion,
që do të bësh si vdekur, do të mos haj edhe me gëzimin. Do të mos flisja parë që ajtë më linte të qetë, të largonte. Po më bërë të pësoj. Gjësht të mbyllë, hajer. Ato që a kisha për të shumë bukur. Nuk kam dal nga Akademia Arteve, nuk jam specializuar për muzikë, që ta kuptosh ti dhe në dashur, unë jam inxhinier kompjuterash, okay. Sa për informacijen ta. Kitan është pasion që kam apliku në bazë, ku kam pas kotë lirë. Okay. Shumë bukur. Deri në vit parë kam qenë marë shumë. Okay. Ora mos më intereson fare historia e jetës tate. Ora më intereson situata këtu. Po pra situata, unë do të dal te situata, po nuk kuptove që zanafillin Jordan. S'di as i gjë. Ora s'ka, nuk do na shkë, nuk është rocket science që ti s'kupton që s'do me dëgju. Unë dua të po mirë. Ti je shumë, ti si artiste. Ai kem Sofia. Rregulli numër 1 është respektoj demokracinë, do ta respektosh jetën, ta mbyllë mendimin. Jo, po rregullat e bashkëbisedimit. Po rregullat e bashkëbisedimit vetëm ti nuk mund të tregosh. Më le mu fjali që flas akoma, se ti s'ma vesh tani që do them unë. Fillova ti shpjegoje që unë kitare kam pasion, jo profesion. Pasion. Por ai s'do të kuptoj. Ti tani si upcoming artist, si artiste në thonjza, ti nëse do të përmirësosh, kritika është ajo që ti duhet ta pranosh. Unë kur kam filluar, kur kam qenë fillimet e mia të karrierës të temi, unë kam marrë shumë kritika nga njerëzit, por kjo s'do të thotë tani që unë s'duhet pranoj asnjëri, duhet i shajt gjithë ato që më japin kritika. Përkundrazi, e marr kritikën e dëgjoja dhe pastaj përmirësohem. Kurse ti është kundërta fare, ti mirë që nuk dëgjon, mirë po kthe, bën edhe ofendime, që është hera e parë dhe fundit që i dëgjoj këto. Edhe thjesht vazhdon. Okej, vazhdo ti të flasim ndryshe pastaj. Po, se ti po ndihet vali, por unë personalisht kam shumë qef kur i bezdis njerëzit edhe po e shqioj këtë situatën. Fillove më abetin, arriti pikën kulmoj, dhe ishte mbyllë, ti letërsis, ti që je haj. Po është më abetin. Po po i vazhdojnë, ti po e bën rrë, po qakullon rrët një të gjë. Po pa sepse, është më abetin që ti nuk kom sanë. E mbylli me kaq. U s'kom qatë mbyllë, se soha pas gjë. Po shoh që Vali e ka marrë shumë seriozisht këtë situatën, por ajo se kupton që unë t'jesh, po kaloj kohën. Unë mua bet du. Mi, e mbyllë kash, nuk du më të plasë. Se je këshu edhe... Jam unë këshu. Po shuje. O i shuje. Po totalisht. Madi e tregova të që... Dëmëta, unë kisha dyshimet e mija, po t'je vërdetove të ashtë që je i qekë këshu. Unë, po të më qash anë, mu të më vish anë, është tjetë dhe shumë veta si puna jote. Jo, nuk mundom të t'afrom, jo t'vjanë është pas të t'afrom, jo, se s'kam pëse. Jo, ti të më vish anë, është tjetë dhe shumë veta si puna jote. Po s'kam pëse më vjetë, dhe unë... Gësimi me ndonë që po më lëndonë, por unë për vetë jam shumë e qartë me vetën, edhe di cilat janë pikat e mija të dobta edhe të forta. Ti dhe i sugjerim nga ajo kritika, po qarë që unë ti e kalove komplet të këshua, këto, diçka personale, fillove të fol për vetën, një po këshua shto. Shko për farë për vetë. Qëpse ti të duket vetja kitarist, hajde ma provo. Usë jam kitarist, unë t'isha kitarist dhe isha vend tjetër. Një gjë e di me siguri, edhe nëse do isha kitarist, flokët të kitarja nuk do mgesni në herë. Really, unë po largohem sepse ti e shumë da. Amonik. Je mor shumë nga që mendoj. Ose rri, rri më. Je mor shumë nga që mendoj. Amonik. Kalor shmirë. Rri bo ma kodit. Je më sirë zirë të shumë më keq nga që mendoj. A do të përgjeron të rishë? Je shumë keq, përgjeron dhe i tjetër. Do të vitë të keq për mu? Përgjeron dhe një tjetër, djalin barë, sepse je shumë down, je shumë down. I'm so sorry, më vje shumë keq. Më vjen shumë keq. Jo, po largohem sepse ishte mohabet pa pikë sensi. A them diçka? Jam thjesht ditët e fillimit, do ta shohim vazhdim. Po mirë, kaq, a mbyll, a je dakord? Do ta shohim vazhdim. Ksu i gjen një person që është vetëm i përqendruar në matematik, fizik. Ksu i gjen një person që është introvert. Ja, ok, vazhdo, se un mund të flas akoma. Përlesh, babo. Iko edhe një ditë tjetër në punë, u ndruam, u veshëm, shkojmë te Bumerangu për të bërë atë që dimë ne të bëjmë më mirë. Get money. Desha ta plas nga i nadi një krejnë ta provogoja. Ti kry, mund t'i kesh. Po në dimi të. Po më sfidon të lindi në twerk, por që aji nuk e kupton që twerku do tule, nuk do kocka. Oh!
gjithmonë Lindi dhe Kria janë shpirti festës, po kalonin mirë, domethënë gjithë. Pastaj fillova shkëputesha pak me Joyn, po rinim pak më afër. Çdo moment që kalonte po ndihesha më mirë, domethënë po flisim me njëri tjetrin, po merreshim vesh shumë mirë. Po kënaqesha. Që më shijon koha që po kaloj me Alionin. Kështu që thjesht dëshiroj kohën që do kaloj me të, duke parë, duke bërë, se çfarë do ndodhi, çfarë do ndodhi. Ky ishte lloj i kërcimit të mos prek gjë me dur dhe mendo për gjërat më shpifra që mund të mendosh. Në majtë hundës që të dy, jo flasin, jo nga të smohen, kapuni, pusini, mbaroni punë aty shpejt e shpejt se s'kemi kohë, do ikim. Në jetën time, ka qenë një qas, kur unë për ty pa ta nevoj, sa po erdi krisi, për një qas. Është tap dhe ka vjedhë në banjo. Çuditërisht ose jo çuditërisht, unë isha gati për gjumë të kërvati Alionit, edhe Alioni që vjen edhe më përkëdhel. Nuk e di, po është ndjesi shumë e bukur, kur pëlqimi nuk është një anshëm. Okej, okay, e pranova, e kam pak qef, e pëlqej, mirë, mirë, okej. Okay. Dhe, së di, thjesht ndjem shumë mirë. Okej, okay, po ecën gjonat shumë mirë. Ndoshta pak më shpejt se që prisja, po që kujdes se si mund vazhdojmë tani. Hajde.